Mbrëma të nderuar të shikues, nisim edicionin qendror të lajmeve. Do të keni mundësi të jeni me trejat më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota, si dhe vetëm pas pak Eno Bozdo, nën kryetari i Bashkisë së Tiranës, do të diftuar në intervistën e mbrëmjes përballë gazetarës Lira Dervishi. Ka ndërruar jetë lideri i Afrikës së Jugut dhe presidenti i parë me ngjyrë Nelson Mandela. Ai vdiq në moshën 95 vjeçare në Johannesburg, ku qindra mbështetës të tij ishin pranë në minutat e fundit të jetës. Flamurit u ulën në gjysmë shtiz, pasi presidenti Jacob Zuma njoftoi vdekjen në një fjalim televiziv kombëtar në orët e vona të mbrëmjes. Ikona luftës kundër apartheidit dhe babai i kombit si që ndjenjë të quajnë afrikano-jugorët Nelson Mandela, njeriu që predikon të pajtimin, u nda nga jeta mbrëmjen e sentes në moshën 95 vjeçare, presidenti i parë me ngjyrë i Afrikës së Jugut, njeriu që u dhoqi sundimin e paksisë së bardhë në vitet 90 të shekullit të kaluar, vuante nga infeksioni në mushkëri. Lajmi i vdekjes së tij u konfirmua nga presidenti Jacob Zuma, i cili u shpreh se ajo që e bëri Mandelën të madh është pikërisht ajo që e bëri atë njeri. Ne pam tek ai atë që ne kërkonim në veten tonë. Nelson Mandela na bashkoi dhe ne së bashku i japim lamtumirën e fundit. Mandela ishte një prej shtetarëve më të nderuar në botë, pasi predikonte pajtimin pavarësisht se kishte kaluar 27 vite në burg. Menjëherë pas lajmit të vdekjes së Mandelës, afrikanët e Jugut janë mbledhur në Johannesburg për të mbajtur zi për liderin e tyre. Flamurit ulën në gjysmë shtiz, pasi presidenti Zuma njoftoi për vdekjen e tij. Dhëmbjes për humbjen e Mandelës janë bashkuar personalitete të ndryshme, të cilët kanë shprehur përmes gërmave dhëmbjen e tyre. Mbretëresha Elisabeta II, duke u shprehur se ai ka punuar pa u lodhur për të mirën e vendit të tij dhe trashëgimia e tij, është Afrika e Jugut që ne shohim sot. Mesazhin kushëllimi kanë ardhur edhe nga presidenti i shtëpisë së bardhë Barack Obama, i cili shprehet: "Ai ka arritur më shumë se mund të pritet nga çdo njeri. Sot ai ka shkuar në shtëpi." Ish presidentit Jimmy Carter, Bill Clinton dhe George Bush e vlerësuan Mandelën si një pishtar të lirisë, dinjitetit i njerëzor dhe barazisë. Kryeministri britanik David Cameron e përshkroi Nelson Mandelën si një hero të vërtet global, duke thënë se një dritë e fuqishme është shuar në botë. Kryeministri i Izraelit Benjamin Netanyahu e cilësoi si një njeri me vizion që shmangu dhunën dhe ishte një ndër figurat më të nderuara të kohës tonë. Në nderim të figurës së pasvendësueshme të Nelson Mandelës do të mbahet një shërbim i zi kombëtar në një stadium me kapacitet prej 95.000 vendesh në periferi të Johannesburgut, të hënën ku pritet të jetë fillimi i zi së zyrtare të Afrikës së Jugut. Por kush ishte udhëheqësi që hyri në histori për vendosmërinë e tij për barazinë në Afrikën e Jugut? Në vim do të ndjekim edhe një vështrim të shkurtër të jetës së tij. Është cilësuar baba i kombit, njeriu simbol i bashkimit, njeriu i thjeshtë e karizmatik i cili loboi për paqe dhe pajtim edhe pse kishte kaluar plot 27 vite burg. Nelson Mandela lindi më 18 korrik të vitit 1918, ishte presidenti Afrikës së Jugut dhe luftëtari i lirisë i cili lufton të kundër shtypje serasore që u bëhe të zimve në Afrikë, posaçërisht në Afrikën Jugore. A i studio juridikun, shumë vitet e jetës a i kaloi në përburgje, fillimisht Mandela zgjodhi rrugën pajësore për qëllimet e ti dhe të shokve të ti. Në vitin 1956, a i u akuzua për trasi të lartë nga regjimi atërshëm, bashkë me 155 shok të tjerë. Procesi zgjati deri në vitin 61 dhe të gjithë u liruan. Pas lirimit ai u bë lideri i grupit të armatosur së ANC-s. Në vitin 1962 u burgos dhe u dënua me 5 vjet eqilirie. Në 64-ën ai u dënua me burgim të përjetshëm sepse kishte planifikuar luftë armatosur, ndërsa në vitin 1985 ai u afrua mundësisë së lirimit nëse do të pranonte ndalimin e aktivitetit të armatosur, por Mandela refuzoi. Në 90-ën, pas një fushate dhe presionin ndërkombëtar, ai u lirua pa kushte. Në vitin 93 fitoi çmimin Nobel për paqe, kurse në 94-ën ai u zgjodh me zgjedhje demokratike presidenti i Afrikës Jugore dhe në 9 maj ai u zgjodh si presidenti i parë i zi në këtë vend. Si president, Mandela u kritikua se nuk u përball me krizën e SIDA-s në Afrikën e Jugut. Megjithatë, në vitet e tij të mëvonshme, ai u bën një personalitet publik i luftës kundër SIDA-s. Në vitin 1999, në moshën 85 vjeçare, Nelson Mandela tha se do të rriqej nga jeta publike. Megjithatë, ai vazhdoi të luftojë për të drejtat e fëmijëve në një vend të rënuar nga konflikti racor. Nelson Mandela është parë se një udhëheqës i jashtëzakonshëm, si njeriu që e çliroi Afrikën e Jugut nga dhuna dhe urrëtia, duke e bërë një vend më me shumë paqe dhe mirëkuptim. Ish presidenti i Afrikës së Jugut, Mandela ishte i dekoruar me 50 çmime. Trashëgimia e Mandelës përmbledhet në shprehjen e tij: "Ne jemi në thelb, në paqe me njëri tjetrin, pavarësisht diversitetit ton të madh." Liderët të shumë botëror kanë reaguar pas lajmit të vdekjes së ikonës së paqes Nelson Mandela. Obama, Hollande, Cameron, Ban Ki-moon, Ashton Nishani e qindra të tjerë përcollën ngushëllimet për vdekjen e Madibas.
Lider të shumë botëror kanë reaguar pas lajmit të vdekjes së presidentit të parë me ngjyrë të Afrikës së Jugut, Nelson Mandela, në moshën 95 vjeçare. Kemi humbur një nga qenjet më influencuese, kurajoze dhe thellësisht humanitare që kushdo prej nesh do ta mbajë mend gjatë mbi këtë tokë. Kështu u shprehur presidenti amerikan Barack Obama. Obama tha se ai nuk na përket më ne, ai u përket epokave. Ndërkohë kryeministri britanik David Cameron u shpreh se një pishtar i shëndritshëm më shuar nga kjo botë, Nelson Mandela ishte një hero i kohës sonë. Mesazhi i Mandelës nuk do të zhduket, por do të jetojë mes nesh. Këto ishin fjalët e presidentit francez François Hollande. Sipas tij Mandela shkroi historinë e gjithë botës. Edhe presidenti shqiptar Bujan Ishani theksoi se larkpamësia dhe zemërgjërsia e Nelson Mandelës e shpëtuan popullin jugafrikan nga vuajtjet dhe mundimet. Presidenti i Afrikës së Jugut Jacob Zuma deklaroi se populli afrikan humbi një baba. Betejë e tij e palodhshme për liri i dha atij respektin e gjithë botës. Njerëzimi ka humbur një kampion të palodhur të paqes, lirisë dhe barazisë, tha presidenti meksikan Enrique Peña Nieto. Sekretari i përgjithshëm i OKB-s Ban Ki-moon u shpreh se Mandela ishte një gjigant i drejtësisë dhe një inspirues i njerëzimit me këmbë në tokë, më shumë se kushdo tjetër. Nelson Mandela inspiroi gjeneratën time dhe botën tonë. Ishte ky mesazhi ngushëlluesi i shefes për politikën e jashtme të Bashkimit Evropian Catherine Ashton. Kryeministri i Izraelit Benjamin Netanyahu në deklaratën e tij theksoi se Nelson Mandela dha një shembull personal për popullin e tij përgjatë gjithkohës së kaluar në burg. Ndërkohë që për ish presidentin Bill Clinton, Mandela do të mbetet në histori si një kampion për dinjitetin njerëzor dhe lirinë, për paqen dhe pajtimin. Vjen më tema të tjera materiale, drejtori i zyrës për çështjet e Europës Jugore dhe Qendrore në Departamentin e Shtetit Jonathan Moore ka patur një agent të ngjeshur me zyrtarët më të lartë të shtetit shqiptar. Dalesa e parë e kësaj vizite ishte me ministrin e jashtëm Ditmir Bushati, por të vjuar më pas me presidentin Ishani, kryeministin Rama, kryetarin e kuvendit Meta dhe kryetarin e Partisë Demokratike Basha. Agjenda ngjeshur takimesh e drejtorit të zyrës për çështjet e Evropës Jugore dhe Qendrore në Departamentin e Shtetit Jonathan Moore me zyrtarët më të lartë të shtetit shqiptar. Në qendër të bisedimeve mes palës amerikane dhe asaj shqiptare ka qenë thellimi bashkëpunimi dhe i partneritetit strategjik në aspektin e politikës së jashtme midis Shqipërisë dhe SBA-s. Ndalesa e parë e zyrtarit të lartë amerikan, i cili shoqëroi në këtë vizitë nga ambasadori amerikan ende në detyrë, Alexander Arvizu, ka qenë ministria e jashtme ku është takuar me shefin e diplomacisë shqiptare Ditmir Bushati. Në këtë takim, referuar njoftimit për shtyp të Ministrisë së Jashtme, ministri i Jashtëm Bushati vlerësoi marrëdhëniet e shkëlqyera politike midis dy vendeve dhe theksoi rëndësinë e forcimit të bashkëpunimit si në planin dy palësh, ashtu dhe në atë rajonal. Bashkëbiseduesit shprehën angazhimin e përbashkët për të çuar më tej bashkëpunimin e frytshëm në drejtim të zbatimit të projekteve dhe programeve të fokusuara në forcimin e shtetit ligjor, institucioneve demokratike si dhe luftës kundër korrupsionit. Moore përgëzoi masat konkrete të ndërmarra nga ana e qeverisë gjatë vitit të fundit në një klim politike gjithëpërfshirëse, siç u evidentua në rekomandimin pozitiv të raportit të progresit të Komisionit Evropian për dhënien e statusit të vendit kandidat. Ndërsa gjatë takimit në presidencë me presidentin Bujar Nishani, ky i fundit ka rikonfirmuar vullnetin dhe vendosmërinë e Shqipërisë për përballjen e sfidave që lidhen me konsolidimin e demokracisë, shtetit ligjor, luftën kundër krimit të organizuar e korrupsionit. Sipas zyrës së shtypit të presidencës, zyrtari amerikan gjatë këtij takimi ka theksuar se pavarësisht arritjeve të deritanishme, politika shqiptare duhet evitoj konfuzionin në dhënien e mesazheve për statusin e vendit kandidat dhe integrimin në Bruksel. Komisioneri për zgjerimin Stefan Fylle, pas takimit me kreun e parlamentit Ilir Meta, ka përshëndetur masat në luftën kundër korrupsionit dhe krimit organizuar. Një mundësi për të shqyrtuar përparimin e Shqipërisë sa i përket reformave që janë të nevojshme për integrimin e vendit në Bashkimin Evropian e ka vlerësuar zyra e shtypit e komisionerit për zgjerim Stefan Fylle takimin me kryetarin e parlamentit Ilir Meta në Bruksel. Sipas njoftimit të shpërndarë për mediat, Fylle ka përshëndetur miratimin në parlament i javën e kaluar të rezolutës për integrimin. Sipas tij, ky ishte një sinjal i qartë i përmirësimit të bashkëpunimit midis qeverisë dhe opozitës. Ai ka kërkuar përfshirjen e opozitës në reformat e integrimit. Komisioneri Fylle ka shprehur bindjen se ka nevojë për gjithë përfshirje dhe duke bërë opozitën pjesë të avancimit në agjendën e Bashkimit Evropian. Sipas tij është e rëndësishme që të ruajnë këtë moment të krijuar nga miratimi i rezolutës për të zgjeruar përfshirjen e opozitës në procesin e reformave. Fylle ka përshëndetur edhe intensifikimin e masave në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Sipas tij, Komisioni Evropian vazhdon të qëndrojë rekomandimit për t'i dhënë statusin e vendit kandidat Shqipërisë, e cila ka treguar vendosmëri të qartë në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, duke forcuar kështu besueshmërinë që komisioni të propozojë dhënien e statusit të vendit kandidat.
duke theksuar se veprimet e ndërmarra nga Shqipëria kanë siguruar më shumë argumente në favor të dhënjes së statusit të kandidatit. Megjithatë, komisioneri theksoi se vendimi u takon Shteteve të Bashkimit Evropian. Qeveria shqiptare ka në plan që vitin e ardhshëm ndihma ekonomike, e cila deri më sot merre nga krye familjari, t'i kaloj bashkëshortëve. Në kuadër të fushatës kundër dhunës ndaj grave, kryeministri Rama në konferencën përmbyllëse premtoi ndihmë ligjore falas për viktimat e dhunës në familje. Vitin e ardhshëm ndihma ekonomike do të jetë nën përgjegjësinë e grave, në mënyrë që të rritet rëndësia e tyre. Këto deklarata janë bërë nga kryeministri Edi Rama dhe ministri i Mirëqenies Sociale Erjon Veliaj në konferencën përmbyllëse të fushatës 16 ditore për dhunën ndaj gruas. Duke folur për këtë fenomen si vetmi që ka gjithmonë në regres, kryeministri Rama ka deklaruar se qeveria do të angazhohet që viktimat e dhunës në familje të marrin ndihmë ligjore falas. Kalimi i ndihmës ekonomike si përgjegjësi e gruas në familje, ne besojmë se jo vetëm do të rrisë efektshmërinë e përdorimit të kësaj ndihme në funksion të ushqimit të familjes, por do të rrisë edhe peshën e përgjegjësisë në familje të gruas. Ne do të jemi këmbgulës derisa të vëmë realisht në shërbim grave të vajzave në nevojë dhe viktimat dhunës ndihmën ligjore falas. Ndërsa ministri i Mirëqenies Sociale ka bërë thirrje që çdo ditë e vitit të jetë fushat sensibilizuese për këtë fenomen të rëndë për shoqërinë shqiptare. Gjithë bashkë, ashtu siç filluam këtë fushat, që sigurisht kishte një intensitet 16 ditor, të vazhdojmë në 365 ditët e tjera të vitit. Gjatë fjalës së tij, kryeministri Edi Rama kërkoi mbështetjen e të gjithëve për t'i bërë ballë kësaj sfide të gjerë dhe komplekse të trashëguar nga shekuj më parë. Gjykata e Durrësit ka dhënë masën e sigurisë arrest në burg për Edrin Varakun, adoleshentin i cili vrau me armë bashkëmoshatarin e tij Adriatik Tota. Gjithashtu gjykata ka lënë në burg edhe mësuesin Thoma Lazari, i cili akuzohet për moskallëzim të krimit. Gjykata e Rrethit Gjyqësor të Durrës caktoi ndaj shtetasit të arrestuar Edrin Varaku si mas sigurimi personal atë të arrestit në burg bashkëpunë nga nën 238 të kodit procedurës penale. Kështu ka vendosur gjykata e Durrësit për Endri Varakun, adoleshenti i cili vrau me armë bashkëmoshatarin e tij Adriatik Tota. Ngjarja e rënë ndodhi 2 ditë më parë në shkollën e mesme profesionale Beqirçela në Shkozet, gjatë praktikës mësimore ku Edrin Varaku hyri në klasë i armëtosur dhe qelloi drejt Adriatik Totës, duke lënë të vdekur gjimnazistin. Në seancën e sotme gjyqësore, Varaku ka shfaqur pendesë për krimin e kryer. Gjithashtu gjykata ka lënë në burg dhe mësuesin Thoma Lazari, i cili akuzohet për moskallëzim të krimit. Mësohet se mësuesi ka qenë i pranishëm gjatë krimit, por kur është pyetur nga efektivët nuk ka treguar emrin e autorit. Ngjarja e rënë që ndodhi 2 ditë më parë në shkollën e mesme profesionale në Shkozet, tronditi sigurinë në shkolla, por dhe mbar opinionin publik. Por si ndikojnë traditat kulturore dhe krahinore në rritjen e fëmijëve? Psikologi Ariana Muça në një intervistë për Channel One shprehet kritike ndaj mënyrës se si festohet lindja e djalit, duke shtënë me armë, duke vendosur më pas këtë të fundit pranë kokës së fëmijës. Adoleshenca është një ndër momentet jetësore më delikate dhe më konfliktuale jetuar nga bashkëjetesa mes shoqërisë, prindërve dhe faktorë të tjerë. Duke qenë e tillë, shqetësimi për të formësuar personalitetin dhe ndryshimet e tjera të vrullshme i friksojnë adoleshentët aq shumë sa që ata të marrin vendime tepër me rrezik për të ardhmen e tyre. Duke lidhur me ngjarjen e rënd të smërkurës ku një adoleshent u vra nga bashkëmoshatari i tij, psikologi Ariana Muça sjell një analizë sa i përket rolit të familjes në rritjen e fëmijëve në një moshë të tillë siç është adoleshenca. Familja është pikënisja e parë ku ne të gjithë kemi atë që quhet formimi i një individi të denjë në shoqëri. Korniza familjare është ajo që na jep modelet prindërore. Duke qenë se fëmijët imitojnë këto modele të para dhe prindi i përforcon me kalimin e kohës, fëmia rritet shëndetshëm në një familje e cila është e kujdesshme në dhënien e këtyre modeleve. Vjen një moshë e caktuar ku familja kalon në plan të dytë dhe në plan të parë del shoqëria. Mjedisi social në cilin e rritemi dhe aty ku ne komunikojmë gjatë gjithë kohës, ndërveprojmë me të tjerët, marrim modele sjellore, imitojmë modele të tjera përveç asaj familjare që na ka dhënë vetë korniza familjare. Një detaj i veçantë dhe janashkaluar deri më sot lidhet edhe me traditat kulturore të një zone ku individi rritet. Psikologja Muça shprehet kritike ndaj mënyrës se si festohet lindja e një djali në veri të vendit,
duke shtënë me armë dhe duke ja vendosur këtë të fundit pranë kokës së fëmijës. Tradita shqiptare është në momentin që lind një fëmijë mashkull, në familje qëllohet me pushkë dhe pushka vendoset pranë ndjepit të fëmijës. Të gjithë duhet kuptojmë që nuk duhet bërë më një gjë e tillë, sepse ne i japim në dorë një armë, që aty fillon dhënia në dorë e armës dhe ai fëmijë mund ta përdori. Që në momentin që ne i themi ti je djali i familjes, ti ke të drejtë të bësh çfarë të duash, sepse çdo gjë është e jotja. Dhe që në këtë moment ne i formësojmë atij një model sjellje që është shumë i ndryshëm në kultura dhe në shoqëritë e tjera. Edhe një herë, familja mbetet ajo e cila në shumicën e rasteve është përgjegjëse nëse një fëmijë rritet shëndetshëm për nga formësimi, apo ekzistenca e tij në shoqëri është e prirur për sjellje të shtrembëruar. Dhoma e tregtisë i kërkon qeverisë që të heqë dorë nga projekti i taksës progresive dhe për shkallëzimin e tatimit mbi fitimin. Kryetari i dhomës së tregtisë Nikolin Jaka u shpreh sot se këto masa do të kishin pasoja negative në ekonomi. Qeveria ka shpallur se nga 1 janari do të rikthejë taksimin progresiv të ardhurave. Dhoma e tregtisë i kërkon qeverisë të heqë dorë nga projekti i taksës progresive dhe për shkallëzimin e tatimit mbi fitimin. Kryetari i dhomës së tregtisë Nikolin Jaka u shpreh sot se këto masa do të kishin pasoja negative në ekonomi. Konsultimet e qeverisë me biznesin pritet të nisin në datën 10 dhjetor, kur do të mblidhet Këshilli Ekonomik Kombëtar. Jaka publikoi paraprakisht një sër kërkesash që dhoma e tregtisë ka ndaj qeverisë në lidhje me paketën e re fiskale. Pra propozimet për ndryshimet fiskale që duhet të marrë në konsiderat qeveria janë marrja masave për shlyerjen e borxhit ndaj biznesit duke parashikuar atë edhe në futjen e buxhetit për vitin 2014, nëse nuk shifet mundësi tjetër. Rritja e nivelit të tatim fitimit në masën 10% për të gjithë sistemin, duke ruajtur të gjithë sistemin e taksës së sheshtë. Qeveria ka shpallur se nga janari do të rikthejë taksimin progresiv të ardhurave. Për herë të parë dhe tatimi mbi fitimin e biznesit do të jetë diferencuar në varësi të xhiros, por dhe të aktivitetit ekonomik. Arestohet nën akuzën e korrupsionit shefi i kirurgjisë të QSUT Ilir Broqi së bashku me një ish punonjës të sigurimit të kësaj njësie Arben Doda. Pak policia ka deklaruar se denoncimi ndaj mjekut dhe sekserit është bërë nga pacientët, të cilët jepnin nga 15 deri në 20.000 lek për skaner. Policia e Tiranës ka vënë pranga shefin e kirurgjisë së qendrës spitalore universitare Nën Tereza bashkë me sekserin e tij ish punonjës të sigurimit Arben Doda për mitmarrje. Lajmi bëhet i ditur nga policia e Tiranës, e cila sqaron se arrestimi është bërë pas një hetimi një mujor në kuadër të operacionit policor Scanner 2013. Në flagrancë janë arrestuar shtetasit Ilir Broçaj, vjeç 41, me detyrë shefi sektorit të kirurgjisë pranë qendrës spitalore universitare Nën Tereza, banues në Tiranë. Pasi dyshohet se ka konsumuar veprën penale, korrupsion pasiv i personave që ushtrojnë funksione publike. Në pranga u vua edhe shtetasi Arben Doda, vjeç 48, banues në Tiranë. Pasi dyshohet se ka konsumuar veprën penale, ushtrim indikimit të palishëm ndaj personave që ushtrojnë funksione publike, thuhet në njoftimin e policisë. Nga hetimet e kryera në kuadër të këtij procedimi penal ka rezultuar se shtetasi Arben Dodaj, ish punonjës i sigurimit të QSUT-s, kërkonte dhe u merrte në emër të doktorit Ilir Broçaj, qytetarëve të ndryshëm shuma nga 15.000 lek deri në 17.000 lek të rinj në funksion të kryerjes së skanerit të përgjithshëm në qendrën spitalore universitare Nën Tereza Tiranë. Sipas policisë, denoncimi ndaj mjekut dhe sekserit janë bërë nga pacientët cilët jepnin lek për të kryer vizita. Pas marrjes së denoncimeve, policia ka kryer hetime me metoda speciale duke për përgjime ambientale dhe telefonike të cilat kanë bërë të mundur mëngjesin e sotëm arrestimin e këtyre dy shtetasve nga ana efektive të sektorit të luftës ndaj korrupsionit në policinë e Tiranës. Materialet në ngarkim të këtyre shtetasve do t'i kalojnë prokurorisë rreth gjysor Tiranë për veprimet e mëtejshme. Gjykata e Pogradecit i ka dënuar me 19 vjet burg Xhensil Lipon, mbi të rëndon akuza e vrasjes, pasi një vit më parë ai ka goditur me gur 38 vjeçarin Erion Ibin nga fshati Cerav i Pogradecit dhe ka fshehur trupin e viktimës në një kanal. Gjykata e Pogradecit e ka dënuar me 19 vjet burg Xhensil Lipon, mbi Lipon rëndon akuza e vrasjes pasi një vit më parë ai ka goditur me gur 38 vjeçarin Erion Ibin nga fshati Ceravi i Pogradecit pas konfliktit për motive të dobta. Pas këtij akti, Iriu e kishte tërhequr kufomën zvarr, duke e hedhur në një kanal jashtë fshatit, ku e kishte mbuluar me ferra dhe rrobat e vjetra. Trupi i pajetit 38 vjeçarit mundi të gjetej vetëm pas 2 ditësh, pasi familjare denoncua humbjen e tij. Me gjetjen e trupit dhe informacionit paraprake 2 ditë më pas, policia arrestoi dhe autorin e vrasjes Xhensil Lipon, i cili ditë më parë kishte pasur një konflikt me viktimën në një nga lokalet e fshatit dhe pasi u arrestua pranoi dhe autorsinë e krimit. Ndërsa me dhënien e dënimit ditën e sotme, ka
Ka pasur dhe një përplasje verbale mes familjarve të cilët spavënjës e vendimit janë konfliktuar në ambjente dhe jashme të gjykatës e Pogradecit, është dashur ndërhyrja e policisë për të shuar konfliktin e lindur mes tyre. Ndjekim tani një blok lajme shkurt nga Kronika. Një 15 vjeçar është gjetur i mbytur në rezervuarin e fshatit Zvez të komunës Poja në rrethin e Korçës. Sipas burimeve policore, bëhet me dije se viktima i identifikuar si Gëzim Ruti, dyshohet se ka humbur jetën pasi ka rënë në rezervuarin që përdorej për vaditjen e tokave bujësore. Ndërkohë kanë nisur hetimet për të bërë zbardhjen e shkaqeve të kësaj ngjarje. Gjykata e Korçës jep masën e sigurisë arrest me burg për ish-drejtorin e Kufirit, Ylber Zyberi. Ish-drejtori i Kufirit në qarkun e Korçës u arrestua 4 ditë më parë. Zyberi akuzohet për kontraband të mallrave industrial dhe atyre me aksizë. Task Force-a e Prokurorisë të Tiranës ka arrestuar një efektiv të policisë rrugore, i cili akuzohet për shpërdorim detyre dhe falsifikim dokumentash. Sipas prokurorisë, është ndaluar efektivi Renato Gjoni, i cili kërkonte rryshfet qytetarëve për të mos operuar me shërbimin karotres. Sipas prokurorisë, Gjoni u kërkonte nga 4.000 deri në 7.000 lek qytetarëve, para se t'i çonte automjetet e tyre në pikat e bllokimit. Në shenjë proteste ndaj Banker Petroleum, banorët të komunës Zhar kanë hyrë në grevë uri. Ata kanë kërkuar ndërprerjen e shpërthimeve nga kompania pasi po rrezikohen ndërtesat. Banorët e komunës Zhar të Fierit kanë hyrë sot në grevë uri kundër shpërthimeve të kompanisë Banker Petroleum. Greva ka nisur në ambientet e një lokali në fshatin Zharës. Së bashku me 13 banorë në grevë, kanë hyrë edhe 11 këshilltarë të komunës së Zharësit. Prej 3 ditësh, këta banorë po protestojnë për shkak të lëkundjeve të tokës. Ata bllokuan edhe rrugën nacionale që lidh Fierin me Beratin për të ndaluar shpërthimet, pasi po rrezikohet shembja e banesave. Por deri më sot, asgjë nuk ka ndryshuar në këtë drejtim. Banorët gjatë ditës së sotme kanë bllokuar edhe rrugën nacionale Fier Berat. Në shenjë proteste në lidhje me këtë ngjarje, ata kanë ndjekur goma makinash duke bllokuar totalisht rrugën nacionale. Në protesta, banorëve të Zharësit u janë bashkuar edhe ata të Marinzës dhe Reskovecit. Ekspertët mendojnë se me gjithë krizën, Greqia do të kujdeset për një presidencë mirë dhe të orientuar nga rezultatet. Greqia më një janare merë presidencën e radhës të BE-s për herë të 5. Grekët duan që përmes një kryesimi të suksesshëm të BE-s të përmirësojnë edhe imazhin e vendit dhe të rivendosin besueshmërinë. Kryeministri grek Antonis Samaras dha gjatë një takimi me presidentin e Komisionit Europian, José Manuel Barroso në Bruxelles, një pasqyrë të prioriteteve kryesore të Greqisë si presidente e radhës së Bashkimit Europian. Në një shkrim analitik në Deutsche Welle lidhur me presidencën greke, nënvizohet se Athina do të nxjisë rritjen ekonomike dhe kohezionin social të Europës dhe do të kujdeset për politikën e refugjatëve në Bashkimin Europian. Po ashtu, Samaras do t'i japë përparësi edhe për sosjes së Bashkimit Bankar. Në lidhje me rritjen ekonomike, qeveria greke e koalicionit mes konservatorëve dhe socialistëve do t'jap shëmbullin e saj dhe do t'a surprizoj Bashkimin Europian pozitivisht. Greqia do që në vitin 2014 t'i lër pas ndihmat ndërkombëtare dhe të kthehet në rrugën e zhvillimit, por aktualisht këtë gjë e besojnë vetëm pak vetë në Europë. Madje, ka edhe nga ata që shtojnë pyetje nëse grekët nuk do të mbingarkohen me presidencën e Bashkimit Europian, duke patur parasysh gjendjen e vështirë ekonomike të vendit. Megjithatë, me gjithë krizën, Greqia do të kujdeset për një presidencë të mirë dhe jo të orientuar nga rezultatet, beson Panayotis Joakimidis, profesor për politikën europiane në Universitetin e Athinës. Tek e fundit, grekët duan që përmes një kryesimi të suksesshëm të Bashkimit Evropian, të përmirësojnë imazhin e vendit për të rivendosur besueshmërinë, dhe kjo do të ketë sukses, un jam i bindur, thot profesori i Athinës. Kështu beson edhe eurodeputetja socialiste Silvana Rapti, e cila konsiderohet si mike e ngushtë e ministrit të jashtëm grek Venizelos. Rapti thot se dyshimeve në lidhje me aftësinë e Greqisë për të përballuar me presidencën bëhen nga liksia. Dhe shton për krahasim dhe presidenca belge në vitin 2010 u shoqërua me shqetësime sepse belgët në atë kohë nuk kishin as qeveri, por ata bën një presidencë të mirë dhe kriza e brendshme nuk preku veprimtarinë europiane. Greqia e merr presidencën e radhës të Bashkimit Evropian për herën e 5.
Presidenti i Ukrainës Viktor Yanukovych dhe homologu i Tirus Vladimir Putin kanë zhvilluar një seancë bisedime surpriz në lidhje me traktatin e partneritetit strategjik. Yanukovych fluturoi nga Kina për në Soçi në jug të Rusisë për takimin duke shmangur dhe vizitën e planifikuar për në Maltë. Pavarësisht protestave të qytetarëve për t'u bashkuar familjes europiane, Ukraina lëkundet drejt Rusisë. Presidenti i Ukrainës Viktor Yanukovych ka fluturuar nga Kina në Soçi duke anulluar disa takime për të takuar me homologun e Tirus Vladimir Putin. Qëllimi i këtij takimi të papritur është krijimi i një traktati për partneritetin strategjik mes dy vendeve. Gjatë bisedimeve midis dy palëve janë diskutuar dhe çështjet në ndryshme ekonomike. Putin prej disa kohësh i ka bërë thirrje Ukrainës të bashkohet Unionit Doganor të Rusisë, ku sipas tij mund të bësh më lehtë pjesë në Bashkimin Evropian. Një muaj më parë, presidenti i Ukrainës braktisi një marrëveshje partneriteti me Bashkimin Evropian, duke sjellë protesta të dhunshme në kryeqytetin e Ukrainës Kiev. Protesta të cilat u cilësuan jashtë kontrollit dhe që kishin shenjat e një grushti shteti. Nga ana tjetër, presidenti i Ukrainës Julia Timoshenko i ka dhënë fund grevës së urisë. Ky lajm u bë i ditur nga vajza e saj. Ndjekim tani zhvillimet ndërkombëtare në vetëm një minutë. Një klerik musliman egjiptian i rrëmbyer nga agjentët e CIA-s në Itali në vitin 2003 u dënua në mungesë me 6 vjet burg për akuzat terrorizmi në Milano. Prokurorët u shprehën se kleriku kishte bashkëpunuar me 13 të tjerë në periudhën 2000-2003 me qëllim të kryer sa akteve të dhunës terroriste në Itali dhe jashtë vendit. Gjermania ka menduar të vendos taksa për makinat e huaja që kalojnë në autostradën e saj dhe këto fonde do t'i përdor për të rregulluar rrugët e dëmtuara. Shtetet fqinje me të Austria dhe Holanda duan të ngrenë padi në gjykatën europiane të drejtësisë për këtë vendim. Presidenti Amerikan ka të ndaluar të përdor email në përmjet një iPhone-i. A ishte detyruar të përdor një BlackBerry me të cilin mund të flasë vetëm me 10 persona. Presidenti Obama gjithë prezentimit të programit të reformës shëndetësore Obamacare ka deklaruar se për arsye siguria i dhe stafi i tij kanë të ndaluar të përdor një iPhone. Një prej emrave më të njohur të politikës sportive dhe të letrave, Besnik Mustafaj, ka ndërmarrë një tur takimesh për të promovuar librin e tij Autoportret me teleskop. Pas Tiranës, stacioni ndalës është qyteti i Lezhës. Për herë të parë kërkoi lexues jo vota, ka qenë mesazhi i takimeve të tij. Politikani dhe publicisti i njohur Besnik Mustafaj ka promovuar në Shëngjin librin e tij Autoportret me teleskop. Autori i librit ka pohuar se pas 20 vjetësh është hera e parë që paraqitet para një auditori, jo për të kërkuar vota, po për të kërkuar lexues. Pas më shumë se 20 vjetësh është hera e parë që unë shkoj në një qytet jo me lyp vota, po me lyp, jo me lyp votues, jo me paraqit programe politike, por me lyp lexues, ku i thotë. Ndërkohë që dhe publicisti i njohur Preç Zogaj theksoj se Mustafaj është kthyer letërsisë në kohë të plotë. Është kthyer plotësisht në kohë të plotë, jo part-time, të letërsia dhe prandaj edhe ne, edhe unë, duhet t'i përgjigjem në kohë të plotë, si letërsisë. Si pas autorit të librit, i është dashur 5 vjetë për të punuar, dhe ky përkushtim ja ka vlejtur. Kam punu 5 vjetë për këtë librë, dhe doja të shihja nëse kam bërë mirë apo jo që kam ikur nga politika. Në qoftë se libri do të ishte i keq, do të ishin 5 vjet të humbura. Me sa duket nuk ka dalë një libër i keq, një roman i keq, dhe kjo është një siguri që vendimi që kam marrë për ta lënë politikën ka qenë i drejtë. Ceremonia e promovimit të librit ishte organizuar nga komuna e Shëngjinit, ndërsa ky roman në ditët në vijim do të promovohet edhe në qytete të tjera të Shqipërisë. Të nderuar teleshikues, ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion lajmesh, ne ju falenderojmë për vëmendjen. Ndërkohë unë ju kujtoj dhe faqen tonë zyrtare të internetit channelvizuan.al ku mund të na ndiqni për të rejat më të fundit. Këtu na jemi bashkë, natë mirë. Natë mirë.